Rikthehemi në studio, shohim tani të tjera zhvillime. Me nisjen e rreshjeve të shiut në portin e Vlorës dhe të Sarandës, është pezulluar lundrimi për disa kategori mjetesh, si dhe janë dhënë udhëzimet përkatëse për vijimsinë e lundrimeve të tjera. Për të njohur me situatën atje, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë tani me kolegun ton në Vlorë, Enrik Mehmeti. Enrik, përshëndetje. Ditën e djeshme ishim me shezllonet, me modin e mirë, në ndërkohë sot paraqitet ndryshe situata. Ka mund të them një karresje të fortë, arreshje të fundura sikoni pas krave të mi dhe deti është i trazuar, ndërkohë që era e fortë ka bërë që të pezullohet trafiku detar si në Vlorë, si në Himar, si në Sarandë. Në momentet që ne flasim, i vetmi që mund të lëviz është vetëm tragedi i linjës Vlorë Prindisi, ndërsa mjetet e peshkimit dhe çdo lloj mjeti tjetër nuk lejohet që të lëvizin nga portet përkatëse, siç thash, që nga Vlora deri në Sarandë. Kur pritet këtë pa? Edhe nga pamjet live, se ato janë se koha ndryshon me minuta, këto janë edhe pamjet live që shikoni pikërisht nga deti i Vlorës. Mund të them që tani është qetësuar disi, por që dallgët e larta kanë bërë që të paralizohet totalisht trafiku detar. Kur pritet i rikthehet normalitetit, Enrik? Pritet që situata të jetë kështu për 2 ditë dhe brenda 48 orësh të ketë një kthim të kohës dhe normalizimi dhe dielli do të rikthehet përsëri. Paktën në ato pamje që ne pam ditën e djeshme, të ketë përsërit plazhist pra në ditën e diel. Do të jetë dita e sotshme, e premte, të shturën do të ndryshojë disi, dhe të dielën do të kemi diell përsëri. Ndërsa sugjerimi dhe në një farë mënyrë edhe urdhri i kapiteneris është që asnjë prej mjeteve të vogla detare nuk duhet të lëvizin në këtë kohë të trazuar, në këtë det me dallgë. Dhe edhe për sa i përket tragedit, për shkak edhe të kohës së keqe, pak të sipas burimeve dhe kontakteve që mora pak më parë, kam mësuar që nuk ka kërkesa të shumta për të udhëtuar, vetëm për faktin që deti edhe në pjesën e jashtme të gjirit të Vlorës bëhet fjalë për dallgë që shkojnë në disa ball. Është qartë. Mirë, Enrik, faleminderit për pasqyrimin e situatës që na bëre. Faleminderit edhe juve. Ne vjojmë e tjera informacione, modi i keq, ka...